pjesmarrjen. Sot të gjithë qytetarët që kanë ndjekur mediat janë shokuar nga sulmi i palishëm vandal dhe terrorist i bandës Sedi Ramos kundër një rezorti gati 27 vjeçar në vendin tonë dhe që aktualisht është një ndër rezortet më të suksesshëm, më të promovuar, i cili gjithashtu është promovuar nga vetë Edi Rama në mënyrë të përsëritur. Dhe keni dëgjuar një pseudo argument shumë qesharak pas reagimit të fort mbar qytetar, po i kosisht edhe politik, se rezort ishte me leje, po me kusht. Edhe nga që nuk ishin plotësuar të gjitha kushtet, prandaj u vendos prishja dhe shkatrimi në kulmin e sezonit turistik, ku janë të paktën 400-500 turist vendas edhe tuaj, dhe ku sot në mbrëmje do të zhvilloj edhe një dasë me gati 100 tokuaj që kishin porositur pjesëmarrjen e tyre në këtë event. Natyrisht që si njëri i ligjit që është, e i shumë i shqetësuar që nuk që kanë plotësuar kushtet, gjoja, të pagimit të taksave. Ndërko që këtu para jush kemi gjithashtu një vendim të qeverisë së dhe të këshillit kombëtar të territorit, numër 14, datë 17 maj 2019, për miratimin e lejes ndërtimit për objektin ndërtimi landfillit, inceneratorit dhe rehabilitimi vend depozitimeve ekzistuese me vendodhjen bashkinë Tiranë, pra për inceneratorin e Tiranës. Që thot miratimin me kusht të lejes për ndërtimin e kështu me radhë. Tu janë të gjitha firmat. Atëherë me të drejtë, çdo qytetar mund bëj pyetjen, po pse nuk shkon IKMT-ja dhe agjencit lizbatuese edhe tek inceneratori Tiranës që e ka lejen me kusht prej 3 vitesh? Kur dihet që atje nuk është bërë as inceneratori, as termovalorizatorët e shumë detyrime të tjera që i ka patur si pas kushteve. Sepse, monumenti më i madh i korrupsionit me letra deri tani në këtë vend që ka si arkitekt i dator, ekzekutor dhe përfitues kryesor pikrisht vetë Edi Ramën, jo vetëm që i plotëson gjitha kushtet pasi taksat e qytetarëve të Tiranës vidhen prej tyre, po gjithashtu plotëson edhe kushtin që bëhet një evazion i cili është vërtetuar me miliona dhe dhjetra miliona euro me dokumenta zyrtare të cilat janë depozituar edhe në SPAK. Pra, kjo është e vërteta e standardeve ligjore që ndjek band qeveria e Edi Ramës. Ndaj akti terrorist i ditës së sotme, në radh parë drejtohet ndaj medias së lirë dhe ndaj grupit mediatik, i cili nuk ka plotësuar vetëm një kusht, ndërrimin e politikës editoriale në mënyrë që të bëhet një kopje e RTV-s. Është gjithashtu një akt terrorist ndaj lirisë së pronës dhe të sipërmarrjes në këtë vend, ku të gjithë sipërmarrjet
që nuk janë të lidhura drejt për drejt me Edi Ramën, me familjen e tij, vuajnë dhe sakrifikojnë shumë për të përballuar aktivitetin e tyre, për të mos mbyllur vende pune dhe për të mbijetuar vështirësive që më shumë se çdo lloj krize i ka shtuar dhe i shton çdo ditë kjo që i ri e arbitrare dhe e papërgjeshme. Akti i sot ishte një sulm ndaj turizmit dhe imazhit të Shqipërisë, ku rreth 400-500 turist, shumica e cilëve të huaj, u bën dëshmitar të një skene të shëmtuar, të dhunës dhe të arbitraritetit në një nga rezortet më të bukura edhe më të suksesshëm në vendin tonë. Akti sotëm ishte një demonstrim i shkatrimi total të shtetit ligjor, ku edhe vendimet që këta i kanë miratuar vetë, bile edhe projektet që i kanë ideuar vetë pikërisht atje, nuk kanë asnjë vlerë përballë çmendurisë skizofrenike të Edi Ramës në panik. Është emergjente që kuvendi i Shqipërisë të nisë procedurat për të verifikuar shëndetin mendor të tij dhe gjithë evoluimin e kartelave të tij psiqike, dhe më kaq po të merren masa për të bërë testin e drogës dhe të përdorimit të substancave narkotike, pasi për shkak të detyrës që ka, mund të shkaktoj edhe dëme të tjera më të mëdha, përsa e takon interesit kombëtar, interesit publik dhe funksionimit të shtetit të së drejtës në vendin tonë. Faleminderit. Kemi në një shqetësim? Zotimeta? Rila Jata, News 24. Kisha një pyetje. Ju në fakt e njëtë deklaratën tuaj me ato që ka pëndodhë sot në Durrës në Prestigjë Resort. Kemi dy ngjarje paralele në një kohë të afërt. Në 25 korrik, News 24 i kam bëritur një vendim për të larguar nga ju ndërtes për të cilën në fakt i ka dhënë jetë News 24. Dhe ku është rrëzuar ky vendim i qeverisë në gjykatë. Paralelisht, pas disa javësh kemi IKMT-n me në krye Dallën Dyshe Bicin, e cila po shemb Prestige Resort. Dy ngjarje në një kohë dhe një afat të shkurtër. Si do t'i cilësonit? Edi Rama është armiku i lirisë së çdo qytetari shqiptar, është armiku i votës lirë, është armiku i barazis për paraligjit, është armiku i medias së lirë. Gjitha këto janë akte të dëshpërimit dhe të panikut të thellë, ku ai është zhytur për shkak të skandaleve të jashtëzakonshme, të cilat tashmë kanë plasur brënda dhe jashtë vendit, por edhe për shkak të skandaleve të tjera që do të vijojnë, ndaj përpjekja e tij për të mbyllur çdo ekran, për të shuajtur çdo zë të së vërtetës edhe kritik, jo vetëm që nuk i jep një rrugë shpëtimi, po e çon edhe më thellë në fundin e humnerës që i ka zgjedhë vetë dhe nuk ka për ta marrë me vete as Shqipërinë dhe as shqiptarët. Cili do nga bedelat e tij që vepruan dhe sot, që kanë vepruar dhe në raste të tjera, dhe që mund vazhdoj t'i mashtroj, që t'i përdori edhe në ditët në vijim, është i lirë të shkojë me Edi Ramën. Ne kemi mbajtur dhe mbajmë shënim për gjithçka. Ora e rivendosjes së rendit kushtetues po vjen, dhe bashme të edhe e logaridhënjes duke filluar nga Edi Rama i pari. Po? Dhe një pyetje. Pak më parë, Zoti Berisha e pranoj që ka pasur një takim me ju. A keni diskutuar për një datë konkrete të protestave? E theksoj,
rëndësinë që shqiptarët të protestojnë çdo minutë, sepse e tillë është situata në vendin tonë. Nuk ka shtet të së drejtës, ai nuk ekziston. Qeveria dhe kryeministri vjedhin 100 milion euro, jo vetëm me projektin e inceneratorëve që është vërtetuar botërisht, jo vetëm aferën e portit të Durrësit, që është një kosto e jashtëzakonshme për popullin ton, por njëkohësisht edhe goditje e interesave strategjike të zhvillimit të ton, jo vetëm me aferat e pafundme anëmban në vendit, por njëkohësisht është tashmë shumë e qartë se ajo që ndodhi sot e Prestige Resort u bë e madhe për arsye të reagimit mediatik dhe sepse u godit politikisht aktiviteti i përfaqësuesit apo drejtuesit të një grupi të rëndësishëm mediatik që ka qenë vazhdimisht në kërcënime dhe shantazhe, siç kanë qenë edhe shumë pronarë të tjerë, siç jeni edhe ju që jeni dënuar me riedukim, por absolutisht ajo që pam sot edhe që e kemi parë sot të tërë ditën dhe vazhdojmë ta shohim, në fakt në përmasa të tjera pothuajse i ka ndodhur shumë e shumë qytetarëve shqiptar. Në Tiranë, në Durrës, në Vlorë e kudo anëmban Shqipërisë. Sjellje arbitrare, sjellje të dhunshme, gjoba pa fund për të mbajtur njerëzit peng dhe dihet se ka vetëm një rrugë që të gjithë të rikthejnë sigurinë juridike në këtë shtet, të bashkohen për të shporur një herë e mirë Edi Ramën dhe për t'i dhënë fund këtij modeli skizofrenik të drejtimit të shtetit, të drejtimit të vendit dhe të përçarjes së shoqërisë sonë përmes ushtrimit të dhunës, përmes selektivitetit dhe përmes shtypjes që i bëhet shumicës në emër të interesave të një grushti të privilegjuarësh në dhunim të kushtetutës, në dhunim të ligjit, në dhunim të pronave të qytetarëve shqiptar e gjithçka tjetër. Ne e dim shumë mirë që ai nuk është shqetësuar pse ka qenë leja me kusht, leja e tij. Dhe se nuk qenë kanë paguar disa taksa, sepse taksat nuk u paguan sot, paguen në nesër. Nuk është ky problemi dhe i shteti përgjeshëm dialogon me sipërmarrjen, me biznesin, aq më tepër që jemi në një situatë të vështirë. Jo, ai beson se gjuha e dhunës është e vetmja që mund të zgjas edhe disa ditë më shumë në pushtet, ndërkohë që është krejt e kundërta. Koha kur ai trëmte shqiptarët, koha kur ai dhunonte shqiptarët, ka përfunduar, ora e përballjes ka ardhur, edhe Edi Rama të jetë i sigurt që përballjen do ta ketë tërësisht të merituar. Të gjitha këto veprime, këto akte që ai po bën, vetëm se e rëndojnë edhe më shumë llogarinë e tij që është pafund. Zoti Meta, ju thoni se Edi Rama do të gjykohet nga populli. Çfarë nënkuptoni konkretisht ju me këtë në kushtet kur deri më tani ne nuk kemi parë asnjë reflektim të qeverisë dhe ndoshta as shtatori ka nisur, ndoshta edhe nuk do të ketë? Unë gjykoj atë që unë e shikoj edhe që po vjen. Ka patur shumë të marrë që kur s'kanë menduar që populli do t'i gjykoj. Një nga të marrë më të fundit ishte Gaddafi, që ose mbani mend. Një nga të marrë më të fundit që kam parë më shumë, ishte Gaddafi. Ka pas edhe të marrë të tjerë që kanë menduar që populli nuk ekziston, po vetëm pushteti tyre. Një ish zvëndës ministri ati i dha një këshill para disa ditësh shumë interesante. Edhe më duk që ishte vetëm financiere shumë e mirë, po edhe psikologe shumë e mirë. I tha që ki kujdesi, tha se pushteti, tha, në vetë vete ka dhe një lloj substance.
pra si puna e këtyre narkotikve që të nxjerr nga realiteti, të nxjerr nga vetvetja, sidomos kur merr dhe pushtetet e tjera që stakojnë ty, pra jo pushtetin e kryeministit, po dhe gjithë pushtetet e tjera siç i ka marrë ai sot të tëra. Dhe aq më keq që nëse përdor dhe substanca të tjera, situata bëhet edhe më rëndë. Ndaj e ripërsëris kërkesën që kuvendi të nisë seriozisht procedurat për verifikimin e gjendjes si psiqike dhe të gjithë historisë të ti psiqike dhe sigurisht edhe të testit të drogës. Fu fundit një kryeministre në Finland, një vend evropian, në një parti u gjykua që bëri një shfaqje të tepruar dhe pranoi të nënshtrohet kontrolli i drogës. Tu sigurisht është detyrë e parlamentit të bëjë gjithçka për të vendosur nën kontroll gjithë qeverisjen e vendit. Zoti Meta, kryeministri Edi Rama janë kundërvën organizatat të ndryshme të shumë të ndërkombëtare pas riedukimeve që i cilëson të aji për gazetaret, ndërkohë tashmë në mënyrë të vazhdueshme edhe duke sulmuar tërthort mediat për linjën e tyre editoriale. A i druani se radhës mund t'i vinë edhe opozitës me të njëjtët sulme si që bënë me media në lirë kryeministri dhe cila do t'jetë përgjigja për balë kësaj? Opozita do t'i përgjigjet dhëmë për dhëmë Edi Ramës dhe do t'i shkulli gjithë dhëmbët dhe dhëmballët e korruptuar Edi Ramës. E dim shumë mirë trimërin dhe guximin e lepurushit Edi Rama. Edhe e di shumë mirë që ne dim. Kështu që t'jetë i sigurt që opozitën do t'a ketë balë për balë. Edhe tani ka humbur e mundësinë thotë qafsha mamin që nuk e bëjmë më këtë gjë. Sepse ka vënë në pikpyetje ekzistencën e shtetit ton, edhe të interesave tona të ligjshme, sovrane dhe kombëtare. Nuk ka për të qenë Shqipëria çiflik i Edi Ramës. Dhe as Edi Rama regjent i dikujt që përmes Edi Ramës tallet me popullin e Shqipërisë. Përkundrazi. Shumë shpejt Edi Rama do t'i nënshtrohet llogaridhënies. Ai bashk edhe me ato ruspat e ti. Faleminderit.